Kur një burr shpëton një tigër të vogël që po vdiste, ai parashikon të jap lamtumirën për gjithmonë. Megjithatë, më vonë ndodh një kthesë e papritur që çon në diçka vërtet të jashtëzakonshme. Pavarësisht temperaturave të acarta të një mëngjesi dimri, me temperaturën poshtë 0 gradë Celsius, Vana ecste në përhapësirën e ngrirë të tajgës lindore. Si pylltar, detyra e tij përfshinte mbrojtjen e rrugëve hyrëse mes kasollës së tij prej druri dhe fshatrave fshinje, veçanërisht pas një rreshje të dendur bore. Mes peizazhit të shkret, ai hasi në një zonë ku bora ishte e trash dhe aty, mes heshtjes, jehonte një brit me qartë për ndihmë. Tingëllonte si një fëmijë, por kjo duke e pamundur. Prindër të mirë do t'i mbani fëmijët e tyre të sigurt brenda në shtëpi në këtë mod. Sa po bëri disa hapa, ai kuptoi se objektivi i tij nuk ishte një fëmijë njeriu, por diçka shumë më e rrallë. Edhe pse vetëm hunda e tij duke edhe gjysmë e ngrirë, ishte qartë. Krijesa që qante ishte një këlysh tigri, jo çdo këlysh, por një tigër siberian, një lloj shumë i rrallë. Me kujdes duke lundruar në përbor, Vana arriti te këlyshi dhe filloi të gërmonte për ta çliruar. Ju desh gati gjysmë ore për të liruar këlyshin dhe gjatë kësaj kohe vuri re dhe këmbën e tij të lënduar. Ai përdori dru dhe vegla për të bërë një platformë lundruese dhe vendosi me kujdes këlyshin e tigrit mbi të. Ndërsa këlyshi rrëshqiste në përshtegun me borë, Vana pas sytë e tij të mbyllur. Duke ja që lodhur dhe, nëse nuk ndihmoi shpejt, mund të mos ja dilte. Kështu, duke u kthyer në shtëpi, ai nxitonte sa më shpejt që mundte, duke ignoruar nevojën e tij për të pushuar dhe për të marrë frymë. Kur Vana u kthye në shtëpi me tigrin e vogël, ai menjëherë ndezi zjarrin dhe i dha këlyshit më shumë qumësht. Pastaj shikoi lëndimin e tij. E pastroi me një lëng me erë të keqe që këlyshit nuk i pëlqeu dhe u përpolit ndërsa Vana i vendosi një copë druri në këmbë dhe mbështolli me një leckë të butë. Më në fund, ngrohur pranë zjarrit të ngrohtë, këlyshi ra në gjumë nga lodhja e madhe. Vana ndjej pak i shqetësuar për praninë e këlyshit të tigrit në kasollën e tij, por e dinte se nuk mund ta nxirrte jashtë dhe ta linte të përpallonte veten. Këlyshi ishte shumë i vogël për të mbijetuar i vetëm dhe jeta e tij ishte shumë e rëndësishme për të rrezikuar. Kështu, ai bëri një kafaz të përkohshëm dhe vendosi ta mbante këlyshin derisa të bëhej mjaftueshëm i fortë për të jetuar sërish në natyrë. Me kujdesin e Vanës, këlyshi i tigrit u përmirësua shumë. Këmba e tij përfundimisht u shërua, por ende kishte një shenjë nga lëndimi. Fatmirësisht, kjo nuk e pengoi këlyshin të lëvizte. Në fillim, të kesh këlyshin në kasoll, duke si të kishe një mace të madhe përreth. Por me kalimin e kohës, ai u rrit sa një qen i madh gjuetie dhe pastaj edhe më i madh se çdo qen që Vanja kishte parë ndonjëherë. Edhe pse Vana e donte shumë shokun e tij të madh, Bonik, ai e dinte se nuk mund të qëndronte bashkë përgjithmonë. Kështu, ai u përpoq të përgatiste Bonik për të jetuar sërish në natyrë, duke luajtur lojra gjuetie me të. Donjëherë varte mish në një pemë aty pranë ose e tërhiqte në përpyll për të ndihmuar Bonik të praktikonte gjuetin. Një ditë kur Bonik po i afroi fshehurazi një dhije të fshinjit, Vana kuptoi se kishte ardhur koha të thoshte lamtumir. Por Bonik nuk do të mbetej kreti vetëm atje jashtë. Ndërsa Vana bënte xhirën e tij të zakonshme me Bonikun që e ndiqte, ata takuan një tigresh të re. Ajo i vëzhgoi nga një distancë e sigurt, duke u dukur pak e hutuar për miqësinë e pazakont mes Vanës dhe Bonikut. Por Vana kuptoi se kjo ishte një mundësi e shkëlqyer për të dërguar Bonikun atje ku i përkiste, pa e mërzitur atë. Ditën kur Vana planifikoi ta linte Bonikun të shkonte, përgatiti disa ushqime dhe u bë gati për të ecur. Bonik duke i lumtur duke ecur pranë tij, por pastaj nuhati tigri femër. Ai u bë i ngurtë dhe i interesuar. Vana u tërhoq duke menduar se kjo mund të ndodhte. Gjithçka duke në rregull kur papritmas Bonik u kthye dhe u afrua te Vana. Jo, bërtiti Vana, por Bonik nuk daloi. Ishte koha për të bërë diçka që do t'i trishtonte të dy. Vana mori një gur dhe hodhi drejt Bonikut. Kur i e preku let dhe Bonik lëshoi një tingull të hutuar. Vana u kthye duke u ndjer keq për lënien e tigrit të tij. Nuk shikoi pas. Ai mendoi se Bonik mund ta priste për të në kasoll, pra ai nuk ishte aty. Vana nuk e pa më në shëtitjet e tij. Ai ndjej vërtet keq për atë që ndodhi, por e dinte se kishte bërë atë që ishte drejt për Bonik.
Pas disa vitesh Vana ndjej më pak fajtor dhe i trishtuar për herën e fundit me tigrin. Jeta vazhdoi dhe gjërat dukeshin në rregull për Vanën, ndërsa filloi të ndihesh shumë i sëmur. Ai humbi peshë sepse ndihesh shumë i sëmur për të ngrënë dhe shumë i lodhur për të ecur në përpyet me borë si dikur. Mjeku bëri disa teste dhe zbuloi se veshkat e Vanës po dështonin. Nëse nuk merrte trajtim, mund të sëmurej edhe më shumë dhe ndoshta edhe të vdiste. Por për Vanën, të linte punën si pulltar, i duke si të ishte dorë nga jeta. Edhe pse dinte se pritja për trajtim ishte rrezikshme, ai nuk donte të largohej nga pylli, por një ditë dikush tjetër vendosi për të. Ndërsa Vana ecte në përpyll, ndjej i shqetësuar. Zakonisht ishte i qetë, por sot ishte ndryshe. Vana kujtonte kohët e lumtura duke ecur me Bonikun, por tani ndarja e bënte të ndjej i trishtuar dhe pa shpresë. Mes këtij trazimi, një fije shprese vazhdonte të qëndronte, një lutje e heshtur për lirinë e qëndrueshme të Bonikut në natyrë. Shumë kohë pas zhdukjes së pranisë së Vanës, i humbur në mendimet e tij, Vana nuk vuri re çfarë po ndodhte rreth tij derisa nu hati tym nga një zjarr. Në fillim Vana nuk e konsideroi tymin si diçka të madhe, por pastaj u bë më i dendur duke bërë të vështirë frymëmarrjen. Pa pritmas, ai kuptoi se një zjarr i vogël ishte bërë i madh dhe i rrezikshëm. Kur Vana ngriti syt, pa një zjarr pyjor që përpraronte shpejt, duke rrezikuar gjithçka në rrugën e tij, përfshir veten e tij. Shqetësimi kryesor ishin kafshët e panumërta në rrezik. Ai dërgoi me urgjencë një paralajmërim për të gjithë pylltarët aty pranë për zjarrin që po përhapej. Menjëherë pas kësaj, tingulli i qartë i elikave të helikopterëve mbushi ajrin, duke i dhënë Vanës sigurinë se paralajmërimi i tij do të shpëtonte shumë jetë. Por Vana ende ishte shumë afër zjarrit. Edhe pse u përpoq të lëvizte shpejt, nuk mund të injoronte sa e vështirë ishte për shkak se nuk ndihej mirë. Disa vite më parë, ikja do të kishte qenë e lehtë, por tani frymëmarrja e tij ishte e rëndë dhe këmbët i dhimbnin. Kur u pengua, ndjeu veten duke humbur ndjenjat dhe dinte se i mungonte forca për t'u ngritur. Zjarri po afroi gjithnjë më shumë dhe ai e dinte se koha po mbaronte. Ai imagjinoi hirin e tij duke u përzier me dheun, pasi zjarri të shuhej. Ndoshta, kjo ishte në rregull. Në një gjendje të përgjumur, ndjeu diçka duke i prekur krahun dhe supin. Duhet të ketë qenë një ëndër apo jo? Ndjeu lagështirë në fytyrë si diçka që po e lëpinte. Pastaj pa pritmas, diçka e fortë i kapi jakën me dhëmb. Ajo që ndodhi më pas ishte përtej besimit. Një kafshë filloi ta tërhiqte Vanën larg nga zjarri dhe tymi, drejt një vendi ku ajri ishte më i freskët dhe më i ftohtë. Vana hapi sytë dhe pa krijesën që po shpëtonte. Ishte një tigër siberian me lesh portokalli të zbetë. Ndërsa tigri i madh kthehej me hije shi për të ikur, Vana nuk mund të mos vashtronte atë shenjë të qartë në këmbën e tij. Ishte një kujtesë e kohës së vështirë që Bonik kishte kaluar, duke treguar sa i fortë dhe i vendosur ishte. Në atë moment kritik, Bonik i guximshëm tigri u kthye te Vana pas vitesh të ndarjes, duke i mësuar një mësim të rëndësishëm. Jeta është e çmuar dhe duhet vlerësuar gjithmonë. Besnikëria e palëkundur e shokut të tij, që kishte përballuar rrezikun për të ruajtur lidhjen e tyre, ngjalli emocione të thella brenda tij. Lotët i mbushën syt ndërsa shikonte largimin e Bonik, një kujtesë e trisht se udhëtimi i tij ishte larg përfundimit. Të dorëzohej ndaj fatit nuk ishte një opsion. Ai vendosi të kërkonte trajtim për sëmundjen e tij, të dilte nga prova e vuajtjes si një figurë e vendosur e fortifikuar nga shpirti i qëndrueshmërisë. Nuk ishte vetëm një borxh ndaj vetes, por edhe një borxh mirënjohje ndaj Bonikut, një detyrim për të nderuar lidhjen e tyre të qëndrueshme mes valëve të ekzistencës. A do të kishit guximin të shpëtonit një këlysh tigri që po vdiste? A mendoni se Vana bëri zgjedhjen e duhur duke lënë Bonikun të shkonte? Na tregoni në seksionin e komenteve më poshtë. Mos harroni të abonojeni në këtë kanal për më shumë histori, të pëlqeni dhe ndani videot me të tjerët.